Unë, mija jo të Kosovë, kënje dëshira të heshtura, kënje ëndrat, era të tjetura me shekuj, kënje vuajtjet, gëzimet, vdekje, kënje linjet e barda, caq të duat të kalura, të di gjakur që të vjën e gjithë, dalgin të randoj të vërfa gjuta, e të shpërsej do si vukanë. Më mirë se kushto tjetër të njo Kosovë, unë, bia jote. Me shekuj kam shitur gjokon, e rritur jam me gjokon e shitur. Me shekuj kam hengër me vetën, e ditur shkëp të qesh me vetën. E të pruar, meq, Kosova është gjoko im që nuk fale. That was amazing. That was beautiful. I really liked that. I know. In fact, there was some facts I didn't know.